ty, mos përgënjeshtro. Mos devijo fjalinë. Shko viktimizohu. O komunist i vogël. Ec komunist i vogël. Hajde, hajde. Ec komunist i vogël, jepi. Ja, ja, ja. Ike burra sa nuk viktimizohet, më shok. Ore burri nuk viktimizohet, e komunizmi. Burri nuk viktimizohet. Kush të vik, kush u viktimizua? Ti po viktimizohet. Unë, ti tani. Ti e vrapove më puthe më. Shtire ka puthje më, o banal. Ti më budalla. Ti mezi pas ke prit për atë puthje. E kupton fjalën se si reagoja. Sa po mallkove. Mos kërko. Nuk mallkon burrat, po. A the më mirë vetëm, aty pashë më. Në lojë, të thash. Jo, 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 ti the më mirë. Jo, jo, si jam Rozana, po të thash jam vetëm. Dhe the, kështu të pafsha gjithë jetën tek po. Më mirë the. Hec, hec. Më mirë pa martuar, the se dështim. Mos lëri fjalët. Lëri fjalët. O lëri ti fjalët, mos e bëj argumentin ti. Dhe kthesat. Unë kthesat lëri. Mos pasqyro po, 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 vetëm. Ta sjellë pasqyrë, të flasësh me pasqyrën. Je drejtarak më plak. Je drejtarak më plak. Ti vrapove drejt meje të më puthësh, më. Ti e ka puthje, më njëra. Akoma te puthje. Po ik budalla. Ik më. Ik më. Ik budalla. Edhe për edhe për Danjën, çfarë bëri Danja ty? Çfarë bëri Danja ty? Ty çfarë bëri Danja? Çfarë bëri Danja? Ha, do me njollos me Danjën tani? Shko ke shoqja jote, ike shoqja, shoqja shumë e mirë është. Kujt i flet po? Njeriu që s'e shpëtoi njeri në zinxhir. Po, është pa dëshiruar. Sot i për i lëpirë në mëngjes. Do je keqe tani ajo. Nuk të nuk bëhet në urdhrat e tua. Nuk bëhet në këtë shtëpi. Nuk me urdhrat e tua. Ti ke dorë, ku i ke? Ku i ke? Nuk i ke. Hajde, vazhdo. Ku i ke? E paftyrë. E paftyrë. Ku i ke? Bas me këtë paftyrë. Se u ka kërkon sa ajo. Edhe pastaj e hidhin e hidhin të shkojnë ty ato, të shkojnë Bianca. E hidhin poshtë. Fol me ty. Është ofendim për mua. Shumë ofendim. Se betohem. Te betohem. Shko puth Aty mbau, aty puthe ti për vete, po lene. Po lene, puthe për vete. Ofendim ti shkosh. Shif punën tënde. Danjës për ty është shumë ofendim. O, pike, dole në krah Danjës ti. Unë Danjës e kam ofenduar kurrë në këtë shtëpi. A di me kë po rri? A di me kë po rri? A di me kë po rri? Me kë po rri? A di me kë po rri? Me kë po rri? Ta dish ti çfarë plani ka pas ajo me atë? Nuk rri me atë ti. Me kë? Ne, nuk rri me.